Pasi kanë kaluar më shumë se 2 muaj nga supergrabitja në pistën e aeroportit të Rinasit, policia e shtetit ekzekutoi vendimin e gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda. Konfiskoi 1.5 milion euro pasuri në pronësi të Admir Murataj dhe familjes së tij, vëllezërve Shkëlqim dhe Ecen Murataj. Mes pasurive u sekuestrua vila Trekaçe në Prez, vend në të cilin janë zhvilluar takime të shumta, sidomos para grabitjes së 2017-s në qafë Kashar. Në këto pamje të siguruara nga Klan Plus që mbajnë datën 9 shkurt 2017, pikërisht një ditë para grabitjes së bujshme, duket Admir Murataj dhe vëlla i tij. Në po të njëjtën ditë, siç duket në pamje, vjen një furgon i bardh, i përdorur po në grabitjen e parë për të larguar grabitësit nga vendngjarja. Ndërsa kjo makinë gri i përket mikut të Muratajve, tashmë i burgosur, Dashamir Kupa. Burimet bëjnë me dije se pasuritë të tjera që i përkasin të ndjerit dhe familjes së tij janë edhe 3 apartamente në zonën e bllokut në krye qytet. Ndër të tjera u sekuestruan toka në afërsi të Saukut, një garazh i bler në vitin 2019, apartamente njëri prej të cileve në Sarand i bler 90.000 euro dhe 9 makina luksoze. Pasuritë sekuestruara janë lënë në administrim të Agjencisë së Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe të Konfiskuara. Ndërkohë policia ka dyshime se ata kanë prona të tjera, të cilat i kanë regjistruar në emër të personave të tjerë dhe po punohet për identifikimin e tyre, sikurse thekson policia. Sekuestrimi i këtyre aseteve u bën mbi dyshimet se vinin nga aktiviteti kriminal. Admir Murataj mbeti i vrarë më 9 prill të këtij viti, pas supergrabitjes së 4.6 milion eurove brenda pistës aeroportit Nën Tereza. Murataj akuzohet edhe për 3 grabitje të tjera parash të bankave të nivelit të dytë.